Me kanë jeton këtu? Jetoj veç me burrin edhe me djalë. E qysh jeni tu jetu ju? Valla bre katastrofë, ma shumë ti më konë lazëm për një shpi. Për një shpi. Se plot me jam. Burri, djali, unë të bujna hegra. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Malishevës, saktësisht në fshatin Drenoc. Kemi ardhur me e vizitu një familje tre anëtarëshe. Po shkojmë po ja trokasim derën, po e shohim se si e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me danë ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Oj, zoti shpisë. Mirëmëngjes. Qysh je, a je mirë? Qa po ban? Kena dalë me vizitu pak. Qysh e ki emnin? Dylbere Morina. Qysh? Dylbere Morina. Dylbere Morina. Sa vjeç je Dylbere? Jam 7 vjeç. Sa 56, a? Me kanë jeton këtu? Jetoj veç me burrin edhe me djalë. Me burrin edhe me djalë. Burri ku është? Burri veç sa dole, se tu punu te një, te një kryqi që tu. Aha. Do të se qermite i bole. Po, sa vjet i ka ai? Vëlla, ai, unë jam ai, ai, më i madh se unë. Ai 60 dikun, a? Mhm. E djali sa i ka? Djali mu që tash 20 vjetë. 20. A është tu punu diçka? Jo me burrë punujnë. A bashkë punujnë me ta? Bo, bashkë punujnë, punë ka ka s'ë mund me hi. Aha. Po, qysh po jetoni zuj? Po, e katastrofë. Qa ki kë ke lodhë diçka? Unë e keshtë shku në Prizren. Aha, pse? Kur keni thirrë, jo. Aha. Tensione, kam problem me mushkërinë me zemër. A, ke pas me shku te mjeku, a? Jo, në kesh, deshtë më mëqu, deshtë më mëqu, një herë krejt i lasë të krejva, krejva në kësi më të dhe shishat, po tensioni më hypë, deshtë më mëqu me kërë spitalit, kur thirrën ky ekipi juj, kur thirrën, mm -hmm. në kërë spitalit kesh. A po? Po. Tani doktor Rica tha, tha unë po ta paguj taksën, ma paguj të taksën, e thirri taksën. Që e pas e pas edhe këta ndër lidha. Ku i kam? Na. Ku i hika? Po. Tri hika, këto ma la tha ju, tha se ma si ta krynë, tha në është tha, mm -hmm. e që i tha taksin apet. E qka ki smut, qka ki? Më pej më shkryt, tha se në të marrë të vogël. Më shkryt. Mm -hmm. E s'të më kallëzujnë, veç në Prizren, si kom nejtë me ka 6 javë, me ka 7 javë, Prizren një plak, mm -hmm. aja ka pas një mjek të vetë, një ka thonë mjeki, Kja ka vetë tha, shka ka tha se s'pi kallëzojnë, se të mjetë s'vishin, mm -hmm. asë njëna pol, nuk vishin, tha, s'pa moj bre tha me të kallëzu. Jam u veç burrë më po burrë as nuk fol as nuk nin, se ka hup folën nuk nin. A s'fol as nuk nin? Jo, nuk fol as nuk nin. Mm -hmm. Ne ka hup, vllazni ata gjithë cilët punë të veta. Po. As ata jo. E qysh jeni tu jetu ju? Valla bre katastrofë, ma shumë ti më konë lazëm për një shpi. Për një shpi. Se plot me jam. Mm -hmm. Që sa jeni tu jetu këtu, prej mas luftës, a? Po, në qëtë shpi? Po. Para lufta kom këtu, po e kam pas konë shpi, të ku ne të kanë marrë rrugë. Mm -hmm. Po, me shumë. Me mana shumë, a? Për se, për me... Për shkak vjetërsisë, a? Të shpisë. Po. Nuk e di unë, ta mjekë po thonë mos jeni infektu. Mm -hmm. Unë jam shku në spital, kum bo më kthy, si kum nejtë 6 javë, po kum desht më kthy, mjeki prapa hi tha jo, tha nuk guxo tha ti me shku prapa, nina. Mm -hmm. Po në Prizren, në Gjakove, Prishtinë, më Prishtinë s'më rrugë në duhë, veç Prizren në Gjakove. A këni bo naj kërkesë në komunë, për shpia diçka? Një herë më konë, më ka thonë një djallë, më ka mujtë një djallë një letër, mm. një qikë tha jo, tha drejtori, tha, së është këto, s'ki shka vjen. Po. Tha se na tha dim vetë, tha të thirrëm, kërkush s'ka lu, mm. përveç ju. Unë ju ju për cilin ekran, si në televizor, si kështu. Tani e sa shajt, thash. Të një shku, nëse kam të vazhdu në, mm. vazhdu gruja vllavit, tha, një tha, unë tha pjovë qaj, Tha në shta sa të një mujnë. Po. Në thesha hajtë sot, hajtë sot. Me idare, qysh e keni punë me idare? Dhe burri, djali, unë të bujna hekra. Nësa keni po një malë, keni një orë të Në po qatë malë krejt e kontrollojmë, anina me hekra. Me hekra. Nëse si janë 120. Sociale merë, 120 euro. Burri merë. Mm -hmm. Me që thonë ujtë, me që thonë rrimë, me që thonë bërllogin. E kështu a po ju ndihmon dikush? Xhamia dhe që tash na ka nimu, po tash ju. Këta kush ju? Mm. Përveç xhamia. Sociali s'po na nimon, përveç xhamia. është një hoxhë ndër një uftis këtu qaj. Këto... Këto festë, Shëngjergj Bajram, mm. të festët. Ilaçe, apo ki me bli, apo përdor? Ilaçe po, dhe të rreshëm i ka bli kajtë. Mm, Zoti e shpërbleft. Për dimën a pi bohet ftoftë? Jo, në kanë dhonë kështu do rriza dhe plus shka në japin, kështu. Na bin. Mm Rreth katonit, na po. bin kështu dhe. Vish na thi, vish në thirrë në telefon. Në telefon që do të vjen, se bashkëshorti jam në Shefshet. Po. Do të vjen Shefsheti me neve, se një traktor ja ka fol dikush ku më ka një djali. Mm -hmm. E që traktor e kem. Po. Të merre traktorin, hajde. Tani edhe një për policë na ka dhanë, një person tjetër. Merre që ato na bjen dron. Po. Kjo a është e juve, po, shpia, po. toka, po. Kam qef me, me, me që atje, mm -hmm. që atje kam boshin, kam qef që atje, blinë të vogël, të vogël. Se unë boll mirë, kur dalë kështu në moshë ti boll mirë, po këto kur pa hinë, katastrofë. Edhe tensionin. Zoti një moftë. Së është e kive se e doktoresha. Po. Ta kthej e thonë, tha, në gjithë, në ka pas dhonë, mm -hmm. për Bajram e në jep, sani. Po. Tha, he, tha, shko tha në shpi, krye një herë, nështë ishallah, tha të një mujnë në qysh. Mm. Tani tha, dikur, veç një telefon, tha, unë kam tha, taksin, tha, ta qenë, tha, me taksin. A, në Zoti shpërbleftë. Po, a mund është që ta me qelëzoj? Që ato janë 300 euro i keni prej mërgimtarëve janë. Edhe me hongër me pi ju kena blej. E inshallah, kur del videoja kanë me të nimu njerëzit, me emër Zotit. Inshallah. Edhe... Jo, për të isha kam që të shijen, që të që ke shpije, që të mos kere të juj. Aha. Që ta so për të isha që ta në nimujnë. Po, për të isha në nimujnë ta, Po, për të isha të Zoti shpërbleftë. Për të isha po. në nimujnë këta. Mm -hmm. Në mos ke ishte kam për një shpi. Po, a në hinë ka dhe armena shpin, në gjendje që është, ti afroj ushqime deri për. Mandej, inshallah, të plotësohet edhe ëndrra, inshallah. Qëtu e kam Qëtu e kam kuzhinën. Maqinën e lamës kuzhinën këtu krejt me kanë falë shoqet. Tavolinën na ka dhonë njoni Malishevës, si shet Malishevës sene. Këtu e kam, si sal, këtu e kem, këtu është veni ku flemin edhe burri jem. Kjo dhumë është ku flemin, no? Si salon, edhe gjumi është i juni qëtu. Aty e kam banjën. Këtu është një tavolinë për mas, ku i lonë, ku i lonë shampunët. Ki po lënë? Ju, me, me kufe kështu. Me që vuket me, shpo, me kursin dhe pastrimin. S'keni po lënë? Ja. Ma shumë të keq e kim për një shpi. Dhoma tjetër është e djalit. Këto tre thasë mi, mi kanë, mi kanë, që tash për Bajram, mi kanë dhonë qëta dy. Këtu dhoma e djalit. Edhe banjo ku i lanë teshat për dimër. Kjo s'është e s'është e përdorshme, vetëm teshat e dimrit i, për, i lanë këtu e. Këtu i lanë vetëm teshat e dimrit. Këtu, këtu edhe dhoma djalit, kur e djali. Një person si orë na ka pru dhe kësi të mire janë konë si të kuqe me ngjyrë të verdhë. Kur e ka po krejt aja pjesa nina, krejt bohet zi. Krejt tha prej vllage. Në më shumë të dimnit që kom prit për ashtu se krejt bohet ujë, s'ki, veç du të me qitë, du të me qitë leginin në nena, kënina du të me qitë disa qebe si, si përdorëm, për shkak se bëhet vllagë, më shumë të qëtu. E anina në kollë zjarëm, se edhe tutna si pa bëhet anina, po më prishë, se më morë dikush anina i shtin, i musafirve. Numri është 049 496 229. Kalofshi mirë.